Zoti Aradinaj, do të ndodheni në Dragash, themi me njerë pas ngjarjeve mbrëmë që ndodhen në Prishtinë, dhe kjo pak sa i befason qytetarët. Cili është qëllimi që jeni sot këtu? Ne kemi traditë të arjes në Dragash, të komunikimit me bashkëtetarë tonë, të ndëgjimit të qëtëshimeve që i kanë njështu, dihet mirë thidi se si zonë ma largë, është ma e harrume. Pra i ka mundësit ma të vogla, kushtet ma të fështira dhe njështë e kanë jetën ma të fështirë. Është një papunësi ma e madhe se sa në treva tjera. Edhe vim me NG dhe redikon ma shumë investim, ma shumë kujdes për Dragashin. Një pyetje pak sa patetike, për arsye se ne paraprakisht dëgjuam edhe komentet e qytetarëve, të cilët tashmë e kanë kuptuar se ju ndodheni në Dragash. Dhe pyetja është, a mos ndodheni këtu sepse Dragashi po rrit diçka si në gjumë, si qetë, nuk po ndihet me këto aktivitetet e juaja që këtë ju merë një kohët e fundit? Ja, ne kemi kursye në Dragashin prej plot dërteve që i ka Kosova, që e dim që këtu ka dërte vetë, do më është një zonë, ta quja ashtu malorë, është binimi meter, mundësit për jetë, për zhvillime, për punë, nuk janë maja. Dhe ne zakonisht kur vim, këtu vim me idenë që ka me ndimu, që ka me përka që të hapën venet funde që ndohë zhvillimi këtu. Po e ka dhe një anë të mirë, unë e i kshaftu këtë Kosovën marë, në Dragash, ko paskohës, është një natyre mrekullusme, është një ajri mirë, janë njerëz të mirë, pra, mënaj që ju bënë mirë gjithë marë, në Dragash. Si opozit, qëfar mund t'i ofroni Dragashit sot për sot? Po muj me nëzit planet që janë ma konkrete, ta zonë, me që është i vetëmi vend banim, që është unik, në gjithë Kosovën që është i kësaj në alësie, në bidetare, në binimi meter, vend banim me komunë, atëre disa pilot projekte për investime, për zhvillim ekonomik, po të ishin të shpjegushme, e të arsytushme që Kosova me i bo, pra disa projekte që do të ishin ma veç për këtë vend, për shkak veç specifika që ka atë mundësive, janë disa mundësi, për shemull në zonë që kjo, në një nalëqi që kjo, shpitalet ndryshme, qendrat ndryshme stërvitore për sportist, e shumë shka të kishë mujtë me ndohë në Dragash. Dy porosi nëse mund të në jepni, njëra, qëfar do të porosit një pushtetin me Dragash? Nuk është letë me ju dalë për balë kërkesave qytetarëve, por detyra e qeverisë komunale është me luftu çdo ditë për jetë më të mirë për qytetarët, edhe me luftu edhe në Prishtinë, që Prishtina më dhonë financa, më dhonë projekte, më dhonë investime, po edhe qytetarët e Dragashit në përgjithësi tjenën klirë me vendosë, pa të vendosin bashkëbindjeve të veta, se kush janë njerëzit që i kanë manë kujdesh. Kjo dhe do të ishte ajo pyetja që desha ta bëj porosin për qytetarët e Dragashit, megjithatë ju e thatë. Veprojnë të lirë, veprojnë bas zemrës, bas mendjes, bas njohurive, informatave që kanë edhe të rështohen ose të lidhen, të japin besë, me të njështë që i kanë manë kujdesë. Për deri sa në Prishtinë jeni opozitë dhe, si ta themi, po i bëni rezistencë pushtetit aktual. Në Dragash jeni në bashkëqeverisje, alianca me PDK-n. Sa jeni të kënaqur me këtë bashkëqeverisje? Ka qenë shumë sfidë për ne marja e përgjësive kur je parti ma e vogën. Mi po vjen mirë që e kemi marë këtë sfidë, së është vend specifik, Dragashi. Bindja ima është e kryetari jonë këto, e Selami ju edhe kolegët e ti, bojnë gjithë shka me qenë afër qytetarëve. Kanë ato mundësi, ato rrethana që ne e mundësojnë.